Actually, from the beginning of the vaccination campaign, we had open air Albania Stadium, but also other vaccination centers. Stadium in Albania, but it has two of the Chandra in Albania. Doza vaksinoj janë administruar totalisht dhe rreth 800.000 shqiptarë janë të vaksinuar. Dhe 900.000 janë të vaksinuar me një dozë. Kjo është mënyra se si kemi organizuar disa në shumës vaksinimi. Edhe parë e zërgjë, të tjë është në përpatëm të kartë, që të dhejë të kamën të rëmëni, që të të vaksinohën. Pra, është një proces i mirë koordinuar. Pra, ata plëcojnë të formular. Actually, we impose some mandatory groups to have the vaccine. Vendos presion për të gjullësh me të vaksinohen. Êshtë e të gjullësh me. Today is start to fill the mask campaign for students. Në skuës e dhe sot e duhet për shëtë nësi dhe kasë të dërgohë, sepse të të universitet. 17 and primary facilities and the general facilities to vaccinate in a short period. Actually, we're seeing a lot of professors praktikisht shumë profesor dhe shumë student të cilët po marrin vaksinat. Shumë të ri, janë shumë të ri. Po, janë student, shumë mirë. Janë edhe pra në disa fakulteteve këtu, kështu që është e lehtë që vinë këtu dhe të marrin dozën e vaksinës. Është shumë e madhe. Janë 50 poste, nërë tani, po në fakt do të zjerohet edhe për të gjithë të shuar, se se më përdorin të gjithë hapsirën e stativë. Lajna, në bakë, këtë rëjtë? We started here, this was the first place we started. And it gave us comfort because of the open air. Në fakt, në da komoditet, për shkak se është në ajur të hapur, dhe se se siguron të edhe mbajtjen e distancës dhe gjithë që ka tjetër, dhe më pas u për të hapëm në mbërë vëndin. Por këtu është mirë, sepse për këtë fushat, njërëzit mund të vinë pa asnjë regjistrim me kartën e kryes identitetit dhe të marrin dozën e vaksinës. Aktualisht, qëta të dënat që mblidhen këtu, regjistrohen drejt për drejt në platforme elektronike i Albania. Platforma në fjallë. E ndërveprimin të platformën e BES për Green Pass, për pasaportën e vaksinimit. Kemi integruar të dy platformat dhe për çdo qytetar që ata
mund të kenë pra me marrin pasaportën e vaksinës që mund përdoret edhe jashtë. Procesi është mjaft mirë organizuar. Pa probleme, pa